jo gjithherë tregu reagon, si me thonë, shpejtësinë njëjtë për secilin produkt, sepse varet edhe nga mënyra e importimit, transportimit të produkteve të caktuara, shpeshësia e importimit e kështu me radhë. Mi po natyrisht që tash me që ka ra dhe po bjen çmimi i naftës dhe po duke se do të ketë një stabilizim edhe në tregun ndërkombëtar e rrjedhimi shtetëni. Atëherë ajo kostoja e rritur që ka qenë si pasojë e transportit më herët, së paku ajo do duhet të reduktohej me transportin më në kushti çmimi të njëjtë si të kalupës. Kur po është punat e për këto produkte ushqimore, natyrisht me pas parasysh që lufta në Ukrainë ende ka ndikim gjatë të madh në çmimin e produkteve ushqimore përgjithësi nëpër botë, rrjedhimi shtetëni. Kështu që ato edhe pse mvaren deri diku prej çmimit të transportit të energjisë pra naftës, nuk është kjo e vetmi arsye pse për shkakun kemi pas rritje çmimit vitin e kaluar të produkteve ushqimore. Sepse kur kje parasysh, do më thonë, Rusia dhe Ukraina bashkë janë dy prej base prodhuesve më të mëdhenj të drithrave, të vajrave ushqimore e kështu me radhë. Dhe çfarë do pengese në prodhimin edhe eksportimin e këtyre drithrave ka efekt negativ në çmime gjithandaj në përbot. Mendoj që spari do ta bënte kostën ose do duhet ta bënte kostën e secilit produkt më lirë. Domethënë Kosova në veçantinë vetë ekonomike është quhet mbas edhe nga vendet e rajonit e vendet tjera që një pjesë të konsiderueshme të madhrave të konsumit e importon. Dhe importi vazhdimisht të zakonisht bartë edhe kosto transporti. Dhe sa më shtrajt ajo, aq më shtrajt. Po ashtu çmimi i naftës deri diku e kontrollon pastaj ose rregullon çmimin e energjisë në përgjithësi. Dhe energjia është një prej kostove kogja të rëndësishme në cilin do produkt, në cilin do aktivitet ekonomik, që ofta i prodhus ose trektus. Shtu që ky rënje e shpimit të naftës me kushti që kjo do të stabilizohet dhe do të mbetet në këtë, gjithë të cilin nuk jemi të sigur të themi sot, do të duhe që eventualisht të i silë të edhe shpimit tjera në nivel më të ollët, në baset i këthen të në faze ku kanë qenë. Një gjë pozitive që duke se do t'jetë këtë vetë është që edhe nëse ka inflacion, ai do të jetë shumë më i vogël dhe do të jetë stabilizuar. Krahasuar me përvojën që kemi pas vitin e kaluar, ku kemi pas inflacion të madh edhe jo stabil. Në më thonë gati se ka livrit për çdo ditë çmimet e produkteve, sot duke se kemi rani një fasë të stabilitetit më të madh. Dhe në kuadër të stabilitetit pastaj, kjo nënkupton që një çmim stabil dhe i ulët i naftës, eventualisht i bjen poshtë edhe çmime tjera. Për shembull kemi pa tashmë çmimin e miellit, që po ashtu është ulë, e besoj që do ta shohim efektin muajve në vjetë në produkte tjera. Atyrisht se po, do të thonë nëse për shembull kur janë shtrejtu biletat e transportit, qoftë urban ose ndërurban, arsyeja vetme ka qenë rritja e çmimit të naftës, atëherë tash një rrezik do të përdoret edhe sot. Do të thonë nëse nuk ka arsye tjera që kanë ngritë çmimin e për transport, unë nuk di që ka përveç çmimit të naftës. Tash do duhet që ulja çmimit të naftës të ulet. Unë mendoj që në përgjithësi bizneset presim pak më gjatë për ta kuptuar nëse ky çmim i naftës sot nuk është vetëm për një ditë, po do të jetë tash në vazhdim. Sepse edhe kur janë rritë çmimet, mos harojnë, nuk janë rritë ditën e parë që është rritur naftë. Po kur është pa që po ngritë çmimi i naftës, atë natyrisht që është dashur për të përgjigjja nga këto ndërmarrje afariste të vijë në rritje të çmimit. Ndërkohë që tash, nëse ka stabilizim të çmimit, atëherë edhe to do duhet të bëhen gradualisht. Kështu që fakti që nuk po reagon me njëherë pjesa tjetër e tregut, në kuptimin e uljes së çmimeve, me gjithatë nuk është as abnormale, e as nuk do duhet të ishte shqesuese tash për tash. Nëse pas një kohë të gjatë të stabilizimit nuk ka ulje çmimeve, atëherë kjo do të jetë problematike.